Përdorimi pa kriteri antibiotikëve nuk vjen vetëm nga dhënia pa recetë tyre nëpër farmaci, por edhe si rezultati pa mundësisë që mjekët tan kanë për të vendosur një diagnozë të saktë. Shefja e laboratorit mikrobiologjik në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, Silva Tafaj, i tha Radio Televizionit Shqiptar se mjekët tan shpesh janë të detyruar të japin një mjekim empirik nga përvoja, pasi nuk kanë një analizë mikrobiologjike të shkakut. Që shpesh ne nuk arrim dot të vëmë një diagnozë të saktë mikrobiologjike. Pra mjeku është detyruar të fillojë një mjekim empirik, e quajmë ne nga përvoja. Pra duke mos pasur një analizë mikrobiologjike të saktë me një emër shkaktari mikrobiologjik, një mjek është i detyruar që të bëjë një mjekim gjithë përfshirës, le të themi për viruset, për bakteret, për myket, në një kohë që ai mund mos ketë nevojë për gjithë këto antimikrobik, mund ketë nevojë vetëm për një prej tyre. Ose përdorimi antibiotikëve me spektër të gjerë që i quajmë ne, që mbulojnë shumë klasa mikroorganizmash, në një kohë që mund të përdoren antibiotikë me spektër të ngushtë, pra të drejtuar vetëm ndaj një lloj mikroorganizmi. Shefja e laboratorit thotë se ka ardhur koha që në Shqipëri të hyjë testimi sindromik, real-time PCR, që jep në kohë reale shkaktarin mikrobiologjik të një infeksioni bakterial. Sot ka hyrë testimi sindromik, është koha që edhe në Shqipëri të përdoret shumë, nuk para përdoret në Shqipëri, është një testim që ka në bazë real-time PCR-in dhe brënda 2-3 orve, mjeku ka në dorë një list me të gjithë patogenve të mundshëm që ndodhen në një mostër të marrë nga një pacient. Pra ka avancuar shumë dhe është koha që edhe në Shqipëri të përdoret këto. Gjatë dhe pas pandemisë, përdorimi pa kriteri antibiotikëve është cilësuar si një problem shumë madhor në mjekësi. Mjekët mikrobiologë janë të shqetësuar për fatin e trajtimit të shumë sëmundjeve të vështira që sa vijnë e po bëhen shumë rezistente ndaj antibiotikëve.